Publiko një foto nga festa e beqarisë. Përplaset avioni privat, vdesin të gjitha. Po ktheheshin nga një festë beqarie një shoqes së tyre, por avioni privat me të cilin po udhëtonin u përplas për shkaqe ende të paqarta në një mal në jug perëndim të Iranit, duke shpërthyer në flak. Një vdekje tragjike për Mina Basaran, 28 vjeçe, vajzën e një biznesmeni të njohur turk, ish presidenti i ekipit të futbollit Trabzon Sponsor, i cili vepron në një sër sektorësh të biznesit dhe që kishte në pronësi avionin privat. Krahas Minas gjetën vdekjen dhe 7 shoqet të saj dhe 3 antarët e ekuipazhit. Avioni privat ishte nisur nga Sharaja në Emiratet e Bashkuara Arabe dhe po kthehej për në Istanbul këtë të diel, kur u zhduk krejt papritur nga radarët. Pak më vonë u dha lajmi se avioni ishte përplasur. Skuadrat e kërkim shpëtimit mbritën vetëm pas disa orësh në vendin e ngjarjes për shkak të kushteve të këqija meteorologjike. Brenda avionit u gjetën trupat e karbonizuar të gjithë pasagjerëve. Sa kaq, autoritetet thonë se do të jetë i nevojshëm testi ADN-s për identifikimin e viktimave. Një ditë para aksidentit tragjik, Mina Basaran publikoi në profilin e saj në Instagram një fotografi nga festa e beqarisë zhvilluar në Dubai.